Në Kosovë nga 4 nëntori ka filluar të rrjedha fati prej 6 muajsh brenda të cilit vendi duhet të bëhet me president të ri apo të mbajë zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Pas dorëheqjes së presidentit Hashim Thaçi për të përballur me akuzat për krime lufte në Hagë, kryetarja e Parlamentit të Kosovës Vjosa Osmani mori përsipër postin e ushtruesës së detyrës së presidentes, që sipas kushtetutës mund ta ushtrojë jo më shumë se për një periudhë prej 6 muajsh. Kryeministri Abdullah Hoti paralajmëroi biseda me partitë politike për të siguruar pajtimin për presidentin e ri të vendit, zgjedhja të cilit kërkon 2/3 e votave në parlamentin 120 vendesh. Në të kundërtën, ai tha se vendi do të shkojë në zgjedhje të reja. Po besoj që së shpejti, për disa ditë, për disa javë, ulemi gjitha partitë politike parlamentare dhe duhet flasim si njerëz të civilizuar, si parti politike të përgjithshme për gjithë zgjidhje për qytetar. Deri më tash, Alianca për Armërinë e Kosovës ka propozuar kryetarin e saj Ramo Sharadinaj për postin e presidentit. Parti tjera ende nuk kanë paraqitur ndonjë kandidaturë, ndërsa Lëvizja Vetëvendosje kërkon që së pari të mbahen zgjedhjet e reja, pastaj të zgjidhet presidenti. Pas zgjedhjeve të reja mund të kemi president të ri dhe qeveria e vjetër nuk e ka as legitimitetin, as autoritetin, as kredibilitetin për iniciativat tila. Zgjedhja presidentit, një post ky ceremonial, me gjithatë është për cilë me shumë debate, sepse partit politike kanë bërë pjesë të negociatave për krimin e koalicionove qeverise dhe për këta arsye, analistët në Prishtinë e shojnë sfiduese zgjedhjen e presidentit të ri. Analisti Arton Demhazaj thotë se procedura zgjedhjes së presidentit është e vështirë dhe kërkon konsensus politik për një gjë të tillë. Kështu që edhe tash për tash situatën çfarë gjendemi, është domosdoshme që të paktën edhe një parti opozitare me pas një marrëveshje me partitë aktuale të koalicionit, në mënyrë që me konsideru që ka me përfundu me proces, me sukses procesi i përzgjedhjes presidentit. Për ndryshe, nëse nuk ka me pas një marrëveshje mes partnerëve aktual të koalicionit dhe të paktën një parti opozitar, atëherë procesi zgjedhjes presidentit mundet me dështu e kjo mundet me pasu me prodhu zgjedhje të parakoshme. Analisti Fatan Abdullahu thotë se partitë politike duhet të kalojnë dallimet dhe të zgjedhin presidentin që do të ishte i pranueshëm për shumicën e qytetarëve. Ai thotë se zgjedhjet nuk janë zgjidhje. Nuk do duhet ishte kështu, është jo fair ndaj qytetarit të Kosovës, ndaj gjendjes në cilën jemi, ndaj përballjes me Serbinë. Prandaj kjo situatë i kalohet me një marrëveshje shumë thjeshtë dhe marrëveshja është legjitime për ta pasur një president për 5 vite të ardhshme. Koalicioni aktual qeverisës përballet me mungesë të votave për të votuar një president të vendit, pasi që zgjedhja e tij kërkon praninë e 2/3 të deputetëve në seancë. Zoti Demhasaj thotë se mosgatishmëria e disa subjekteve politike për të shkuar në zgjedhje mund të siguroj kompromisin për të zgjedhur presidentin e ri të vendit. Duke marrë parasysh që momentalisht kemi LDK në cila në një mënyrë apo një tjetër nuk i konvenon shkurja në zgjedhje për shkak të rezultatit dop që po vret që i ka në sondazhe, e nikusisht duke marrë parasysh edhe që Partia Demokratike tashmë edhe lideri i saj dhe ish lideri i saj janë të akuzuar për krime me luftë në dhomat e specializuar në Hagë, mendoj që këto dy parti politike nuk janë të gatshme me bozjedhe, andaj me gjallë se kemi pas një kompromis që ka mu arrit pak të nëmestyrë dy partive politike dhe me gjallë se dhe me përfshirjen e AK-s dhe nismes dhe partive ose të deputetëve tjerë të minoriteteve që me arë deri tek zgjedhja e presidentit. Me një unitet më optimal tek ne dhe me një zgjatje dorës, ashtu si që din të bëjnë shtetet bashkuara, ne do të atë i kalojmë edhe këtë situatë, por jo me zgjedhje, po me marveshje. Marveshje është legjitime dhe ma mermendja me Washingtonin zyrtar do të atë i kalojmë. Analistët thonë se zgjedhja a president të ri pas zgjedhje nuk do të mund të bëtë pa një marveshje para prake të koalicionit aktual qeverisës me njërën nga partit opozitare në parlamentin e Kosovës. Për Zërin Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.